do na vinte de personagem terem para andar Donald D com Derry na fundo da rua, Timar, e fundo da rua se chutou, gatê, chic Derry na fundo, por verdade na cama, deve ser de vez em chic lar, Timar é da vi. Nem der conta, hoje em dia, quando vamos chadra, se na o bocic bom, për të moment është për nimi, do të kishim hapur për para, po nga që është dite pare dhe jemi me vrull të gjitha, të ecim sa më shumë, sa të hapim vëndin, sa të vijë Donaldit, të vijë dhe atat të tjerët, e do bëjmë një dark të bukur. Asë jelë një personaj të interesant? Se di, besoj sa po. Shpresojmë që po. Do bëhet nami, ore. Do bëhet nami, do bëhet nami. A se është tu rruga? Tu që ka lutë. Edhe në fakt, do ku futesh në banjë, dojnë atë edhe për skajtë. Po, unë kam vdekje për se si mole të zezë. Edhe ke shkolla ka marrë, edhe ke shkolla kur zbresin pushim gjatë, se zbresin gjithë si të tërbuar, edhe ju bëjkë shumë bërta, asta ku thonë, vetëm atletet mos mi shkelni. Janë ferra. Meri, meri. Meri, re, file. Shife, ha, kujdes se ke gjarë pra. Qokore? Kujdes se ka gjarë prindit. E, në tërë ka. Ka mbret kosa. Po he, pra, po ne... O, e fillojmë, hapim çadrën. Dhe hapësht ti atë apo? Dhe hapësht ti se ken derin, po kam çantë shumë të madhe. Ku delëm? Kalëm shumë afër shumë larg. Po ku zgjidhet kjo më? Unë kam shkrënguar, po mos u hap kurr. Ne vaje vajzën. Jale. Po, këtë do e marr Jera. Kujdes mos u bësh. Nuk gjet se kam shkruar se më duhet se të hapësh më një kështu si ato fjet të pandë. E thon se hap do fjet, hap do dhëm, dhe ne të tjerë. Jo, o thash të hap do tu. Ti, që e hapje. A ju, li do më dim. Po tani, 4 vetë, a ju atje. Pri, që do të vetë ku hapët të? Ha, rrë, se kam të te. Masë plastikët, se këto së bejë. Li në zirë së dhe. Fli një zakonin së qadrë. Kjo të vime, do në militari, gjo në po. Asë njerë, po kjo. Ere pari fillin qadrë. Kush? Po, do më vrijesh nesër me romantizm. Është në ata e parë në ultimin Shqipëria në këmë, ka shumë re edhe ka shumë mundësi që fjerë të shqipë të betë nami. Jo, fare. Nuk dhim si do bëjmë, sepse frinë shumë erë, edhe kemi dhe caftot edhe të zjarën nuk e ndezim do të, edhe ose do e lëmë të shkojmë të flëmë diku edhe të vim nesër më gjesë të vazhdojmë ultimin, ose do flëmë këtu, por me një risk që natën do bëjmë një shi ma, do bëjmë një shtërëngat, edhe do në lagë që të gjithve dhe do bëjmë shumë. Po. Ju e vendosë. Kemi shumë ftohtë, plus që zjarri nuk e ndezim dot, që kështu vim nesër në mëngjes, domethënë. Travel. Miq të dashur, kjo është gjithçka që mund të përgatisni për sot, pasi është një emision i cili ndodh në terren dhe çdo gjë mund të ndodhë dhe sot gati çdo gjë ndodhi. Kishim shumë probleme, më i madhi ishte moti, sepse ra shi, frynte erë, edhe nuk ishim të sigurt nëse mund të rrinim natën, sepse po bëhej nami, themi të vërtetën. Kështu që si përfundim erdhëm në një hotel. Por nga nesër sepse pam që koha do hapet, ka mundësi që të kalojmë, jo vetëm që do kalojmë shumë bukur, por sa po do fillojmë udhëtimin tonë të vërtet. Tani jemi në teren, nuk është diçka që do fillojmë një udhëtim. E kemi filluar, jemi këtu dhe nesër do nisem me vullnet të plot, me energji që të kalojmë sa më bukur, sa më mirë. Faleminderit që na ndoqët, dhe shihemi në episodin e radhës.